Islami në përmjet haditheve 1. Libri i Allahut, fjala më e bukur. Përcillet nga Xhabir ibn Abdullahu se pejgamberi paqja qof mbi të, në një hutbë kishte thënë, fjala më e drejt është libri i Allahut, dhe mënyra më e mire jetesës është ajo e Muhammedit. Hedju Muhammed. Përcillet nga Ebu Hurejra se pejgamberi paqja qof mbi të ka thënë, nuk ka asnjë pejgamber të cilit nuk i janë dhënë mucize, mrekulli me qëllimin që të besohet nga njerëzit. Dërsa mua më është dhënë zbulesa nga Allahu, Kurani. Prandaj, unë shpresoj që do jem pejgamberi me numrin më të madh të umetit. Përcillet nga Aisha se pejgamberi paqja qof mbi të ka urdhëruar. Ai që mëson përmendësh Kur'anin dhe e lexon do jetë në bashkësi me melekët e zgjedhur të Allahut. Edhe ai që duke u munduar përpiqet ta lexojë Kur'anin ka dy sevape. Përcillet nga Uthman ibn Affani se pejgamberi paqja qof mbi të ka thënë: "Më i miri mes jush është ai që mëson vetë Kur'anin dhe u mëson atë edhe të tjerëve." Përcillet nga Ebu Hurejra se pejgamberi paqja qof mbi të ka urdhëruar: "Mësojeni Kur'anin, lexojeni dhe mësoni edhe të tjerët." Ai që mëson, e lexon dhe vepron sipas tij është si shishja e mbushur me parfum, që lëshon erën e mirë në të katër anët. Ndërsa ai që mëson Kur'anin, nuk e lexon dhe nuk u mëson të tjerëve, shtrihet dhe fle, i ngjan një shishe jetë të mbyllur me parfum. Ishte një nga ditët e qeta të qytetit pejgamberit Medinës. Pejgamberi paqja qof mbi të, që e kishte begatuar atë qytet me praninë e tij, i bëri zë Abdullah ibn Mesudit: "Abdullah, më lezo pa Kur'an." Sahibi i njohur për dijen dhe përgatitjen e tij, për një moment u habit dhe tha: "O i dërguari i Allahut, Kur'ani të ka zbritur ty dhe ke dëshirë që të ta këndoj unë?" Pejgamberi i Allahut urdhëroi: "Po, po, unë kam dëshirë që ta dëgjoj prej të tjerëve." Ibn Mesudi filloi të lexonte Kur'an. Lexoi ajetet që flisnin për krijimin, respektin ndaj jetimëve dhe ndarjen e trashëgimisë. Në fund, kur mbriti tek ajeti: "Si do i bëhet hallit kur prej çdo populli të sjellin dëshmitar, edhe të të sjellin ty, o Muhammed, si dëshmitar mbi të gjithë ata?" Vuri re se prej syve të pejgamberit paqja qof mbi të rrithnin lot. Dërguari i mëshirës nuk mundi duronte më tepër dhe tha: "Mjafton. Kurani është Kelamullah, fjala e Allahut, dhe Kitabullah, libri i Allahut. Për faktin se i takon Allahut është emërtuar edhe si Allahu ka shpallur fjalën më të bukur, Kurani, në formën e një libri, pjesët e cilit i ngjësojnë njëra tjetrës dhe përsëriten. Prej ti u rëqethet lëkura atyre që i friksohen Zotit të tyre, e mandej që të sojnë lëkura dhe zemrat e tyre kur përmendet Allahu. Ky libër është udhëzimi Allahut. Në përmjet ti Allahu udhëzon këtë doj, ndërsa atë që Allahu e shpije në humbje, s'mund të udhëzoj kush." Përpasoi në disa nga burimet të shtënë: "Fjala më e drejtë është libri i Allahut dhe mënyra më e mire jetesës është ajo e Muhammedit. Hedju Muhammed. Ai është litari i Allahut, Hablullah, për cilin bashkërisht duhet të kapen të gjithë besimtarët. Është një litar i sigurt që nuk këputet kurrë. Ai është burimi i kurimit që udhëzon njeriu në rrugë të drejtë, është udhërfyes dhe mëshirë." Kurani i kujton njeriut përgjegjësinë e tij, që nuk kanë pasur mundësi ta mbajnë as malet. Kurani i bën të ditur njeriut të drejtët dhe të padrejtët.
dhe i mundëson që të bëjë zgjedhje në shëndosh. I shtron pyetje, i mëson gjëra të reja, e një me këtë botë dhe me tjetrën. Edhe emërtimet e ndryshme që përdorën Kur'an për vetë Kur'anin si përkujtim, dhikër, dëlluës i të drejtës nga e padrejta, furkan, tekst i shkruar, kitab, dhe tekst për lexim, Kur'an, nga njëra anë janë karakteristikat posaçme të Kur'anit. Kur'ani është themeli fesë. Ai është ofruar njerëzimit që nga zbulesa e parë, ndërsa me përfundimin e zbulesës edhe është plotësuar. Një ditë Ramazani, në shpellën Hira, Muhamedi paqja qoftë mbi të ka dëgjuar urdhrin: "Lexo." Dhe me këtë ka filluar obligimi i tij hyjnor. Për vite me radhë, fjala e Allahut i ka mësuar pejgamberit paqja qoftë mbi të, porositë që duhet i jap njerëzimit dhe shoqërisë, ja ka mbjell një gjë të njerëzishme. Me zbritjen e ajetit, "Sot e plotësova fen tuaj", ka përfunduar zbulimi i Kuranit dhe për një kohë të shkurtër pas kësaj, edhe pejgamberi paqja qoftë mbi të i ka mbyllur sytë për këtë jetë. Ai është njeriu i parë që mësoi, e lexoi dhe e jetoi Kur'anin. Ajeti, "Sepse ne do të dërgojmë vërtet një fjalë me peshë të rënd", pothuajse i pasqyrohej për çdo ditë në jetë nëpërmjet pranimit të ajeteve të reja. Djersitja gjatë ditëve të dimrit nga pranimi i zbulesës, përballje me kundërshtimet e atyre që nuk i dëgjonin urdhrat e Allahut dhe qëndresa në këtë rrugë, ishin bërë obligime parsore të pejgamberit paqja qoftë mbi të. Ai, paqja qoftë mbi të, e ka mësuar me përkushtim të madh Kur'anin, si dhe u a ka mësuar atë edhe të tjerëve, dhe për rjedhoi është krijuar një lidhje e ngushtë midis tij dhe umetit, mbase edhe më e fortë se lidhja midis nënës dhe fëmijës. Kur'ani ishte mucizja, mrekullia më e madhe e pejgamberit paqja qoftë mbi të. Allahu që Sulejmani i kishte dhënë fuqi për të biseduar me shpendët dhe urdhrin mbi erën, Isait i ka dhënë aftësinë e ringjalljes së të vdekurve dhe shërimin e të verbërve, ndërsa pejgamberit paqja qoftë mbi të i ka dhuruar si mucize Kur'anin. Kur'ani i drejtohet mbar njerëzimit. Ai u mësonte ato gjëra që nuk i dinin dhe për të cilat kishin mosmarrveshje. Shpjegonte problemet e paralindjes dhe pas vdekjes, për të cilat ishin të interesuar njerëzit, si dhe ndikonte në një trajt të pashoqe mbi auditorin të cilit i drejtohej. Ndikimin mbreslanës dhe bindës të Kur'anit, pejgamberi paqja qoftë mbi të e ka formuluar kësisoj në një hadith të vetin: "Nuk ka asnjë pejgamber të cilit nuk i janë dhënë mucize, mrekulli, me qëllimin që t'i besojnë njerëzit, ndërsa mua më është dhënë zbulesa nga Allahu, Kurani. Prandaj, unë shpresoj të jem pejgamberi me numrin më të madh të umetit." Udhëzimin dhe dijen që Allahu kishte dërguar nëpërmjet tij, pejgamberi paqja qoftë mbi të e krahasonte me rënien e shiut prej qiellit. Popullësia e Mekës kishte nevojë për ato vlera që e bëjnë njeriu njeri, dhe fene pastër e cilëtër e gjente te Kurani, prej të cilit mbeteshin të mahnitur. Mushrikët, jo vetëm kur lexonte pejgamberi paqja qoftë mbi të Kuran, por edhe kur lexonin të tjerët me zë të bukur, mblidheshin gra, burra, fëmijë nga idhujtarët dhe dëgjonin atë. Këto pamje që të kujtonin ata që takohen me shiun pas një thatësire të madhe, ishin të padurueshme për idhujtarët. Ata thoshin pandërprerë, jo besimtarët thonë: "Mos e dëgjoni këtë Kur'an, flisni e qeshni me zë të lartë që ta ndërprisni leximin e tij", si dhe paria e tyre largohet duke thënë: "Mos ja vini veshin dhe qëndroni të durueshëm pran zotave tuaj. Kjo është puna që duhet bërë vërtet. Këtë monoteizëm nuk e kemi dëgjuar në fenë fundit, fenë krishterë. Ky është vetëm një trillim i gënjeshtrët." Ata i bënin thirrje njerëzve që të besonin te idhujtaria, e cila nuk kishte kurfar vlere fetare dhe njerëzore.
Ata e nxirrin vazhdimisht nga konteksti cilësinë dhe qëllimin e zbulesës. Nga një herë thoshin se është magji, herë pas herë se është i përbërë nga tregimet e të parve dhe ndonjëherë se ishin mësimet që pejgamberi, paqja qoftë mbi të, kishte marrë nga të huaj. Nga ana tjetër nuk u përgjigjeshin pyetjeve që u bënte Kurani. Thuaj ju, o Muhammed, pa mendoni, nëse Allahu ju a bën natën të përhershme deri në ditën e kiametit, cili Zot përveç ti do t'ju sill të dritën? Val, a nuk dëgjoni? Thuaj, mendoni, nëse ujrat tuaja ju shteren, kush përveç Allahut do t'ju sill uj rrjedhës? Së pari, Allahu i ka ftuar jo besimtarët që të bëjnë një të ngjashëm si Kurani. Pastaj i ka sfiduar, le të bëjnë 10 sure të ngjashme si të Kuranit. Dhe në fund, le të shkruajnë një sure të ngjashme si të Kuranit. Ata nuk mundën të bënin një gjë të tillë. Allahu i kishte sfiduar haptazi. A nuk përsjatin ata për Kuranin? Sikur ai të mos ishte prej Allahut, do të gjenin në të shumë kundërthënie. Thuaj, sikur të mblidheshin të gjithë njerëzit dhe xhinët për të hartuar një Kuran të tillë, ata nuk do të mund të hartonin një të ngjashëm me të, madje edhe sikur të ndihmonin njëri tjetrin. Dhe në fund, gjendjen e jo besimtarve vlerësonte si mposhtë. Por pas kësaj, zemra tuaja u forcuan, e u bën siguri, madje edhe më të fortë. Në të vërtetë, ka gurë nga të cilët burojnë lumenj, ka të atilë që qajnë nga të cilët rjedh ujë, madje ka edhe syresh që rëzohen nga frika e Allahut. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Qasjet e njerëzve në lidhje me Kuranin ishin të dykashme, ose e pranonin ose e refuzonin. Kjo ishte gjendja në Mekë që më pas vazhdoi edhe në Medinë. Pas hijretit në Medinë ka pasur njerëz që i kanë hapur zemrat e tyre për librin e Allahut me sinqeritet të plot, por ka pasur edhe të tillë që kanë kundërshtuar dhe nuk e kanë vënë as pak veshin fjalës hyjnore. Disa nga të krishterët, të cilëve u ishte zbuluar më parë libri hyjnor, në çastet e leximit të Kuranit nuk i mbanin dot lotët dhe thoshin: kur dëgjojnë për atë Kuranin që i është zbritur të dërguarit, i sheh se si u rrjedhi në lotë nga sytë, për shkak të së vërtetës që kuptuan. Ata thanë: o Zoti ynë, ne besojmë, prandaj na llogarit ndër dëshmitarët e tu. Ndërsa disa të tjerë, pavarësisht argumenteve të qarta, prapë se prapë nuk janë bindur. Kurani ka qenë udhërfyesi i pejgamberit, paqja qoftë mbi të, në të gjitha proceset dhe në çdo situatë të re që i dilte përpara. Allahu nuk e ka lënë asnjëherë vetëm pejgamberin e tij, që ishte i ngarkuar me përgjegjësinë më të rëndë. Dihet mirë se për çfarë shkaku ka zbritur Kurani. Vërtet, ne e kemi bërë Kuranin të lehtë për të kuptuar dhe kujtuar. Prandaj, a ka ndonjë që do të marrë këshill? Ky Kurani është një libër i bekuar që ne ta kemi zbritur ty, Muhammed, për të përsjatur mbi vargjet e ti dhe për të këshilluar me të amendarët.